Roberto? Banor të lagjes një maj kanë njoftuar policin se një person prej disa ditësh nuk ishte dal nga banesa dhe dyshonin se kishte vdekur dhe pikërisht në këtë banes të familjes Prenga është gjetur i vdekur Lazar Prenga. Policia së bashku me zjarfikset kanë mbritur, kanë trokitur për të hapur derën, por bashortja e Lazarit nuk ka pranuar që të hapi derën. Më pas, në përmjet forcës, si që duket edhe nga shënjat këtu, forcat zjarfikse kanë arritur që të shqyjnë derën, të hapin derën dhe të hynë brenda. Brenda banesës është gjetur kufoma e burrit, i cili nuk dihet ende se prej sa kohësh ishte i vdekur, ndërsa bashortja e tij e kishte mbuluar me botanie. Sipas burimeve të policisë, por edhe banorëve të zonës, dyshohet që gruaja është me probleme mendore. Edi. Po, sa mbrita tani, te mari go poshtë. Na të lepu. Nu do të mari go poshtë, poshtë në trame. Mora kështu unë, mora... Njërë në shkë hajtë. Mora kështu unë, mora...